Përshëndetje, miq të dashur. Ta ndëgjojmë një votues të LDK-së, ju lutem, se ma iku truni. Boll kom pa simpatizues që vinë, shajnë, ofendojnë, po me dalë ashiqare, me ofendu sikur ky trushpërlari, Të i pasja kom dorë përmi 60 vjetë, me dalë me ofendu diasporën, ose mërgatën, s'më ka bo vaki. Po shkojmë të ndëgjojmë, ju lutem, të diskutojmë të bashku. Sisht mërgimtarët e kanë dëshmu se ajo koha kur punëtorët që kanë shku përmes birovit të Jugosllavisë dikurshëm dhe kanë punu dhe kanë dhonë çdo gjo për familje dhe kanë qenë të ndershëm e punëtorë, ajo kohë ka përndu, është kry. Mërgimtarët tani për tani janë injoranta, janë shtresa ma e keqe e shoqënisë shqiptare. E dëshmon kjo që prej këtuhit i ka 5-6 mijë franka e ka rrogën në Zvicër, për vetëm se është edhe shtetas i Kosovës, shkon atje i merr edhe shtesat të fëmijëve në Kosovë, se hajde për pensionin nëse ka vetë kontribut, nëse ka kontribut në Kosovë me 1000 drejtën, se pensionin e marrë dhe unë në Kosovë. S'po ju shitna fare vlajo në këtu juve. Edhe unë e marrë qatë 150 euro tash që e ka bo Albin Kurti. Që kush jep vajzë, kush jep mësim, ky vetë i merr, vetë i shfrytëzon, edhe dhe me na kallzu neve këtu. Edhe unë e marrë çdo muaj ato. Po ai ka shku fëmijë në Zvicër ose në Gjermani ose në Norvegji ku jam unë, dhe më njëherë shkoj të regjistrohen e merr pensionin atje. I merr shtesat e fëmijëve edhe në Kosovë dhe vjen me votu në Kosovë s'paku prej 2000 Oj, oj shtaz, oj ignorant, ti ko ke Norvegji, unë jam Norvegji. Unë i di ligjet, ti nuk pas ke lidhje me tru. Nëse dikush vjen për Evropës me pasaportë evropiane në Norvegji, punon, familjen e ka çfarë do shteti, partja fëmijëve i takojnë, oj shtaz, oj lop. Paret kanë taku. Norvegjia ja pagun paret e fëmijëve, sa fëmijë ka. Është ligj. Ku po të vret ty, pse i marrin paret e fëmijëve? Pse jeni mësu jo veç për fëmijët juj? Apo akademika të juj? E jeni mësu me shkel popullin, ju se doni popullin. Jeni mësu popullin me ju përkul juve. E zati po i staj një ra ku jeni ra. Shkojme. Në mëjtë se knena, e morën qafat vend të votu bandat rrugaqve të vetëvendosjes, ja dhonë pushtetin njerëzve. Banda rrugaqve të vetëvendosjes. Qa me thonë? A me ofendu? Po jo. Jo, e ofendo kjo vetë vetën. Në atë moment që dale ka bo këtë video, të fy shqiptarët, kjo e fyn vetë vetën. Qysh nuk ka turp, me sha mërgimtar, ta vetëm mërgimtar. Ose populli shqiptar pa marrë parasysh. O ti ignorant, mos u merr me popull, o ignorant. Merr me politikan, jo me popull. O ignorant, se njerëz qojnë para vaktit të shtëpi atje. O i lopë e gjallë. Merr me politikë, jo me popull. Kështu që ai ka fol, kështu që ai ka bën. Se pasi ko gjata vjetë. Kish kujdes që po fol. Populli nuk udhëheq, udhëheqin politikanat. Po ti s'ki faj se ti je mësu me udhëheq një parti, si kë partia jote, që vjedhen, shesin tokë të Kosovës, dojnë me shit tokë të Kosovës, po Albin Baba si la. Kështu që shkojmë që dhe pak, se s'kom nera me mu këtë psikopat. A ka më të merë? Qysh mundet mërgimtari me më thonë mu që është dikushi, në qoftë se ka pare, në qoftë se ka lek, me më thonë mu që është dikushi, kur ai e len pe votu në se cilën parti, s'po foli unë si aktivist dhe veprimtari LDK-s që jam. Por në secilën parti po them, e len pa e votu një akademik, ndërsa ja vota Agim Batirit dhe ja vota Ardiana Matoshit. Ja vota, ja vota drejt. Cili akademik me e dhonë o, o i nderum? Kush e rrëzoi murin Mitrovicë, shkive? A rrëzoi Agim Batiri a LDK-ja? Kush e nali Trepçën mos, mos mu privatizu? A, a Agim Batiri a LDK-ja? Që të të birit aty që haber, haber në kryt vetë nuk kanë. Ka qef me shku atje edhe mu fry me thonë unë jam deputet. Na jemi qaj popull, si unë qitu, kom pa në vitet 1990, kur e ka marrë patent shoferin shqiptari për me, domethonë, ato klasën A, B, C dhe D, domethonë edhe, edhe për autobus, ka shkonte me, me autobus e thërrke nonën e vet, del oj nonë n'dritare me më pa se të knaqet zemra se t'u ka bo djali shofer autobusi. Mos je ti një prej atyne o, o i nderum, që p'i din këto sene, sepse në 1990, VV-ja nuk u konë. Këta janë konë LDK, krejt janë konë LDK. Në mund t'i pëkesh njerëz të tu. Për ta po mos e merr me njerëz. Pa marrë parasysh cilës parti janë votues. Populli s'ka faj. Qysh të gënjen partia, qashtu shkon mas partie. Mos e merr me popull, o i nderum. Po ti se o bo far akademiku aj. Thu ti se o bo far shkencëtari aj, edhe ku, ku me, edhe ku me ditë çka. Që? Të tillë jemi na. Që? Andaj mërgimtarët, mërgimtarët duhet me u turpnu. Ata nuk kanë të drejtë me i ra Kosovës në qafë. Dojnë me votu për atje, le shkojnë le të jetojnë atje. Dojnë me marrë shtesa të fëmijëve në Kosovë, le ta lojnë Zvicrën, le ta lojnë Gjermaninë, le ta lojnë Suedinë, le ta lojnë Austrinë, le ta lojnë Francën, le ta lojnë Norvegjinë, le shkojnë le të jetojnë atje. Një herë për gjithmonë, turpi qoftë, atij mërgimtari që ankohet në Kosovë. Tepër mirë na presin ata, çka meritojmë na. Na çka meritojmë. Unë prapë e them, na meritojmë, me na mshel derën mos me na lënë kush mrena. Se jemi tregu shumë të Po pse unë ardhë turp o, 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 o i shkret, pse? Po ama një shtet në Evropë që nuk voton diaspora. Hajt, ama një shtet në Evropë që, s'fito, që nuk voton diaspora, se për bo s'di. Unë e kam pasaportë evropiane, një shtetit tjetër, jetoj në Norvegji, pe ati shtetit më vjen mu këtu me votu për ta. Qa ka të keqe këtu me votu diaspora? Ngone me ngone. Tamon jemi tregu si ushtria, ushtria e Stalinit. Ja të slobodil, ja të jeball, ju ka thonë e shkinave në Beograd. Qështu po ju thojmë na atje? Kë po të ka dhe që rritë në Beograd, a peshe? Sikur ai kryetari i Pejës, Muhaxheri. Sen rrugën s'merr shika. Dhe kjo është e tmerrshme. Kjo është e tmerrshme. Ngone. S'ka lagje në Lubor, në, në Kosovë, edhe në për Dëbori, dëbori se. fshatra, që nuk e ka një rast, që mërgimtari e ka një dashnor aty e ka grun me 4-5 mijë në shtet perëndimit dikun tjetër kun. Qërë kjo dika në Kosovë dhe kush ka femna, kush s'ka femna. Që çfarë ignoranti parë zote, amoni koft. Dhe tash, tash po duhka vend, ata vendasit qytetarë rezident të Kosovës që, që jetojnë me 100, me 150 euro, disa dhe me 120 euro ndihmë socialit, e s'kan buk me hongër, po duhka me, me na prit neve në gjunjë me ra mirë se Jo s'me, jo s'me një më meq. Unë mos kom sa folë, dhe fola qa fola meq. Qa po du me folë, s'po më i thonë. Po, inshallah bëna mirë kë zotrio. Miq, jo nëse keni diçka vlla, na shkruani në komente se mu, mu më të tranaj krejt. Me të vërtet. Ky ton ardhë veç njerëz mund me konë. Njerë normal, se njeri po. Po njerë normal jo. Kështu që miq të dashur, ju dua shumë, Zoti ju rujt, ka jeni.